Të lidhur me zinxhirë ka qenë mënyra që 6 ishte përndjekur politikë kanë zgjedhur për të protestuar, duke përdorur si simbolik se për ta nuk ka ndryshuar asgjë që nga koha e diktaturës, duke qenë po njësoj me zinxhirash. Ata kanë kërkuar kështu dëmshpërblimin për vitet e burgut. Duke rrëfyer për gjendjen e tyre të vështirë ekonomike, nuk kanë kursyer as akuzat. Po i bën pirrje në fjalë kryeparlamentare sa fusi dosjet e bonume, që ka një vit e gjysmë pa u futur në seancë trenare. Janë të gjithë hajdutë dhe të gjithë këlyshët e me hoqës janë ata që janë aty. Çfarë kërkonin konkretisht? Ne kërkojmë ne dhe japim në jetën vetëm për drejtën tonë. Se s'kemi që humim. Këlyshët e me hoqës janë 3 miliardera. Po. Ne s'kemi lek për të marrë bukë. I ftuar në studion e një reporter, Skënder Tufa ka bërë thirrje qeverisë për likuidimin e kësteve. 6 të përndjekurit kanë kërkuar nga kryeparlamentarja Topalli të vendosë në rend të ditës çështjet e dëmshpërblimit të tyre për vitet e burgut të kryera në kohën e komunizmit. Kemi çuar kryeministrit dhe kryetarin e parlamentit kërkesa zyrtare për të na sjellë një njoftim se kur do hyjë ligji që do të hyjë në jo këtë janar, po janar që kaloi. 150 burgosur politik që nuk kanë marrë asnjë këst sepse kanë çuar dokumentet me vonesë. Policia ka ndërhyrë më pas për të shpërndar protestuesit të cilët kishin bllokuar hyrjen e Kuvendit, ndërkohë që pritej të fillonte seanca plenare. Ishte përndjekurit i kanë shoqëruar në komisariat, ndërsa ata kanë paralajmëruar për shkallëzim të protestave, në rast se nuk do të ketë asnjë reagim nga qeveria.